Dhe po afemtu juve dhe gjithë shqiptarve, zero janë mundësit, pa zgjidhje të krizës. Jo vetëm për çel negociatat tani në fund qershorit, po as shtator, edhe për shumë vite tëra, perspektiva e integrimit evropian të Shqipërisë nuk do duket në horizont. Kështu do të shprehej në mënyrë të prerë presidenti i Republikës Ilir Meta në konferencën një ditë më parë, lidhur me vendimin e tij për anulimin e 30 qershorit si datë të zgjidhjeve vendore. Kreu i shtetit duke theksuar se këtë veprim e ka bërë me përgjegjshmëri të plot me qëllim zgjidhjen e krizës politike, theksoi se vendi ynë nuk ka asnjë mundësi që të hap negociatat as në qershor dhe as në shtator, nëse shkohet në zgjidhjet vendore me 30 qershor pa opozitën. Qofse ka ndonjë evropian apo një amerikan që do të shikojë, do të monitorojë zgjedhjet tilla, le të shkojnë korën e veriut, marrin vesh kur e kanë ata zgjedhjet. Unë këto i them me përgjithësi, sepse jam zgjedhur për t'i thënë popullit shqiptar disa gjëra dhe të vërteta, kur të tjerët nuk ja thonë për arsyet e tyre, sepse jam i përgjeshëm dhe nuk dua që ky vend të humbas më mundësi historike. Por vetëm pak minuta më pas, një deklarat nga Brukseli, presidenti i Komisionit Europian, Jean-Claude Juncker, deklaroi krejt të kundërtën. Juncker nënvizoi se negociatat e Shqipërisë me BE-n minohen pikërisht nga bllokimi i shqiptarëve për të mos votuar më 30 qershor. Sipas presidentit të Komisionit Europian, populli shqiptar nuk mund të privohet e drejta për të zgjedhur dhe votuar në datën e caktuar, dhe se çdo veprim tjetër që shkon ndesh me vullnetin e qytetarëve shqiptar rrezikon seriozisht hapjen e negociatave me BE-n. Dua të theksoj edhe pse është një çështje e vështirë rëndësinë që ka uniteti politik në arritjen e qëllimeve të Shqipërisë. Të gjitha partitë politike në vend duhet të angazhohen në mënyrë konstruktive në institucionet demokratike. Zgjedhjet janë parashikuar për në fund të qershorit. Qytetarët nuk mund të pengohen të ushtrojnë të drejtat e tyre demokratike. Nuk mund të bllokosh shprehjen e vullnetit të qytetarëve shqiptar, prandaj mendoj pa ndërhyrje në këtë debat të brendshëm që zgjedhjet duhet të zhvillohen, përndryshe perspektiva evropiane e Shqipërisë do të vënohet. Një deklaratë e tillë e presidentit të Komisionit Evropian rrëzon argumentin e presidentit të Republikës, ndërsa konfirmon edhe një herë mbështetjen e KE-s për hapjen e negociatave për vendin tonë. Ndërsa në të njëjtën linjë gjatë këtyre ditëve pas anulimit të 30 qershorit nga Meta, janë shprehur edhe aktorë të ndryshëm të faktorit ndërkombëtar, përfshirë këtu Federica Mogherinin dhe kreun e OSBE-s Lajçak.